Atëherë, mishë të mi të dashur, jemi rikëthyrë përsëri në studio për të vazhduar shto rjedhe në emisionit tonë 4 orë. Dhe ta shradhën e ka misafiri në studio, e nesë do të flasim për zgjedhjet studentore të cilat umbajten ditën e djeshme. Me mua sot në studio është Aurela Kadriu, aktiviste e klubit politik të studentëve. Aurel, mi mrava mjë s'ke artë. Mi mrava, falem dhejre për tesën. Aurel, dhe ishin zgjedhjet si shkuan ato? Në fakt me diskutu për mbarvajtjen e zgjedhjeve studentore në UP është pak absurde në këtë situatë. Zgjedhjeve të këtij soje për shkak se qysh prej mbas luftës e kemi pa që Universiteti i Prishtinës nuk ka qenë kurrë më shumë se sa një godinë e pazarlëqeve dhe një godinë katrahurash, ma shumë se sa një godinë e shkencës edhe e dijes, apo një tempull i shkencës edhe e dijes. E dim që këto organizata studentore të cilat marrin pjesë në tash të quajtur në atë sjedhje studentore, jonë kur gjë ma shumë se sa një konglomerati degve apo tentakulave të partive të sistemit të cilat jonë injektu në universitet, edhe këto mas po akti kanë interes për me përmirësu gjendje në universitet ose për me përfaqësu studentin në Universitetit Prishtinës. Këto e shojnë Universitetin e Prishtinës si një trampolina, po si një mjetë për me mbri pozita në partit politike, edhe në të ardhme pra me okupu pozita qysh tashën bas luftës kemi pas rastet në rëshme padasht me përmende emra. Kur po i përmende partit e keni fjallin për këto partit cilat janë në Kosovë aktualisht? Partit politike? Po, për qato parti. Do thot, jo për partit studentore? Jo, partit studentore nuk ti që eksistëm partit studentore, jo në organizata, ta është të quajtë në organizata studentore që na po i quajme dhe nuk jonë kur gjema shumë sësa dek të partive politike në Universitetin e Prishtinës, edhe që kanë veç për qëllime rekrutu njerës për partit e tynë për kace. A jenë të knashur me rezultatet cilat dolin? Thashe dhe ma herët që zgjedhjet, ta është të quajtë në atë zgjedhjet që kanë ndonë në Universitetin e Prishtinës, prej në bas luftës edhe ta është jonë njëru prej studentve, edhe na bojmë thiri, që shkemi bo thiri me aksionin tonë të fundit, që këto zgjedhje me vazhdo me u njëru, për shkak se këto zgjedhje nuk jonë zgjedhje që kanë me silë përfaqësim të studentve, që nuk ka pas përfaqësim të studentve dhe rejme tash. Është një përfaqësim që nuk meriton të quhet përfaqësim, është një përfaqësim 1%, edhe si tilë pra e ofendojmë përfaqësimin si koncept nëse e quhim këtë përfaqësim të denjë të studentve. Klubi politikë studentve pa tjetër që nuk është kunder përfaqësimit studentore edhe normalisht edhe kunder zgjedhjeve si proces apo si mjet drejt arritjes e përfaqësimit studentore. Na pikrisht përdojmë përfaqësim studentor, po jo 1%, edhe jo një përfaqësim prej, na e dim, prej zgjedhjeve të fundit, si pas informatave që kemi marrë, që kanë marrë pjesë prej 44.000 studentve, që janë, përmbi 44.000 student që janë në përlista, kanë marrë pjesë në zgjedhje diku 22.000, që i bjerë rreth 25%, që është një numër shumë i vogël, edhe nuk të regan përfaqësim studentor. Që ka na dojmë, tash me rrezikun me u duk shumë teknike, na dojmë përfaqësim të denjë studentor, edhe qysh na e kemi pa të mundshme këtë që me ndodhë kjo gjë, është përmes një përfaqësimi ku prej së cili departament të fakulteteve të ndryshme, prej së cili gjenerat ka një përfaqësues në këshillin e fakultetit. Edhe këshilli i fakultetit pra përbëhet nga përfaqësues të gjeneratave dhe të departamenteve përkatëse. Këtë rast pra departamenti, për shembull në fakultetin filozofik, departamenti i filozofisë ka një përfaqësues, edhe rrjedhimisht do të rritej edhe përgjegjësia e këtyre përfaqësuesve, edhe do të rritej edhe përfaqësimi studentor. Ky do të mund të quhet deri diku përfaqësim studentor, por jo një përfaqësim 1%. Pse po thoni përfaqësim 1%? Non stop. Po për shkak se është një përfaqësim 1%. Për shkak se nuk ka përfaqësim studentor, edhe ky që quhet përfaqësim studentor nuk është i tillë, për shkak se e përmendim me stër përmendim, po është një fakt që dihet, që na ka tregu praktika, na ka tregu historia prej mbas luftës së tash, që organizatat studentore edhe këto forume trinore që janë brenda Universitetit Prishtinës nuk janë kurrgjë, edhe njerëz që gjenden brenda këtyre, që gjenden aktualisht brenda këtyre forumeve studentore, kanë me përfunduar aty ku kanë përfunduar ata që kanë qenë të kaluar në këto forume studentore. Edhe nuk janë kurrgjë më shumë se sa përfaqësues të partive politike ose marioneta aty në partive politike, që nuk kanë për qëllim kurrgjë tjetër se sa me shndru studentin e Universitetit Prishtinës në një marionet apo në një servile, në një buthador që dikur kanë me pas si mjet brenda Universitetit Prishtinës me kap Universitetin e Prishtinës që shkanë bo dhe rritash. Qysh me pas atë mjet edhe me kap Universitetin e Prishtinës me një
organizatë studentore në përmjet një organizatë, që shë kanë kapë dhe i tash? Po, Universiteti i Prishtinës nuk mundet me u pasë si një ishull në Kosovë, si diçka krejtë shkoqitun prej gjendjes të përgjithshme. Ne e dim që sot këto organizata studentore përdorin mjetet të ndryshme propagandistike dhe mjetet të ndryshme rekrutuese për studentët. E dim që gjendja në Kosovë është shumë e rëndë, edhe rrjedhimisht studenti tenton të mashtrohet për në format të ndryshme në mënyrë që t'i bashkohet ty në organizatave studentore. Ty në organizatave gjithmonë në thonjza studentore. Se po thoni në stop në thonjza organizata studentore? Për shkak se nuk jonë organizata studentore, e thashe dhe ma iret, është ka që qarë që këto jonë kur gjema shumë se sa deg, ose kur gjema shumë se sa thjesht tentakulla të partive të sistemit në universitet. Këto nuk kanë kur gjithë qëllimi fundëm i tyne, është që me përdorë universitetin si një trampolin për me marë pozita në partit për kace. Edhe këta janë thjesht marioneta ty në partive. E që shëndodhë manipulimi antarëve të cilëtja në për organizata studentore? Po, besoj që krejt jemi kënjoftu me këtë puna. E dim që këto kryon, këto farë klanet brenda universitetit, kryon, këta farë njerës, na kemi pas raste kur ndonëse për një kauz të hajrit nuk janë ngrit kur këto organizata, gjithmonë e qëndrujnë një farë gjumë militargjik në krejt vitin akademik, edhe zgjohen me bo, diçka veç posarion që kanë bo veç më rapsht. Kemi një aktivizim të tyne, sare ka pas kauza studentore, kauza të drejta studentore, këta janë aktivizu, edhe janë aktivizu që me ishu këto kauza studentore. Kemi rastin me rektorin, me rastin kër është protestu për me rëzu rektorin Gashi, kur këta kanë bo, ma dje kanë shpenzu energji me bo kunder protest për një kauz kas të drejtë, si ka qena jo për me rëzu ish rektorin Gashi. Ma ndaj kemi një tendencë të tyne me u duk ka fakultetet normalisht në kohë të zgjedhjeve, edhe kemi një tendencë të tyne me u zgju ka pak prej gjumit kur është kohë e këtë një fotografive të panë ose kështo. Do me thonë, këta i karakterizohen kështu një konsistencë e gjumit letargjik, edhe që aktivizohen veç kur ka interesa, kur ka interesa të klaneve dhe interesa të atyune që ata përfaqësojnë brenda universitetit, që nuk janë studentët, veç studentët nuk janë. A kini kandidu ose a kini marë pjesë ju në zgjedhje? Në fakt, Klubi Politikë Studentëve është organizatë studentore jo elektorale dhe nuk ka marë pjesë në zgjedhje, përshkak se nuk i konsideron këto zgjedhje si diçka si një mjet që mundet me, nuk i konsideron zgjedhje diktësoje si një mjet që mundet me siguru përfaqësim studentor. Pra ndaj, Klubi Politikë Studentëve synon që duke qenë, pra, po them pushtimisht jashtëm, përmes aksioneve të vetisoj, pra dhe të mblejnë sa më shumë student rreth kauzës së vetë, që është pra që është një universitet më i mirë, me kushte më të mira dhe një universitet larg duarve të kapsve. Sa i besoni opinionit pavarë studentor, i cili kanë qenë sot ftuar në intervist, por e kanë bojkotuar intervistën me arsyen se po hapim debate në rrjetet sociale, kanë thënë. Pa, unë kisha qenë shumë e lumtur nëse ata kishin bërë me hapë debate në rrjetet sociale, me hapë debatet mirë fillta në rrjetet sociale. Sa i besojmë, nuk kisha dashur me diskutu në këtë nivel, për shkak se nuk përbëjnë dallim opinioni pavarë studentor prej organizatave tjera studentore, për cilat kem të folë deri tash. Ta nuk përbëjnë asnjë përjashtim, këta janë thjesht substancialisht janë të gjithë të njëjtë, edhe qëllimin substancialisht e kanë të gjithë të njëjtë. Qëllimi tyre nuk është interesi studentit, qëllimi tyre nuk është përfaqësimi studentit, as përmirësimi kushteve në cilat studion studenti në Universitetin e Prishtinës. Po, i kemi pa që po i bojkotojnë edhe nuk e dim pse saktësisht. Pse nuk po dojnë me marë pjesë debate këta? Unë besoj që ata e kanë shumë qarë që opinionit tashmë dhe studentet e din pse e kanë tregu dhe studentet që këto zgjedhje nuk janë të shëndetshme për Universitetin e Prishtinës, me mos pjesëmarjen e tyne në këto zgjedhje. Edhe tashmë ata e vërteta ju është thanë, edhe nuk e di, ndoshta nuk po mundë me thoni frikë, po thjesht e vërteta përbën diçka të padëshirushme për ta tashmë. A kemi me po ndonjëherë Klubin Politik Studentëve si një
organizatë studentore cila ka më fut brenda dhe ka më përfaqësuar studentin? Nuk po du me dhon prognoza, po qëllimi i vetëm i klubit politik studentëve, jo, kur njët nuk keni me po a klubin politik studentëve në zgjedhjet të këtij soje. Ose po shkan qof se studentat kanë qef juve mjë po aty? Studentat sigurisht nuk kanë qef me po me marë pjesë, as me po ma kur kësi zgjedhjet të lojit që kemi po tash e sabite në bas luftës. Edhe Universiteti i Prishtinës nuk ka ma kohë me hupë, nuk ka ma vite, studentat e të nesër mes nuk kanë ma kohë me hupë në një institucion të kapën prej partive politike, prej zhvatsve të studentve, edhe kjo është ajo për cilët në studentët nuk kanë qef me po, edhe nuk ishin dashtë vur me po. E pse atëherë nuk po i bojkotojnë totalisht zgjedhjet cilat po mbohen? Unë thash që mjetet propagandistike janë të ndryshme. Pse nuk po pajtohen me bojkotin cilin non stop ju e keni ftuar që të bojkotohen zgjedhjet? Në fakt nuk mundem me thonë që ata janë pajtu me bojkotin që ne e kemi ftuar, ata janë pajtu me bojkotin bojkotin nuk ka qenë opcion ma, bojkotit tashmë është detyr, bojkotit tashmë është obligim. Edhe këto e kanë tregu në fakt, e kanë tregu me mos pjesëmarrjen e tyre të më masive në zgjedhjet. Tash zgjedhjet, besa unë, këto zgjedhjet në Universitetin e Prishtinës tentojnë me qenë sikur, nuk e di, e mbanin me një skenë të Titaniku ku orkestra vazhdo në lundër ku që anja po fundoset. Të Titaniku bile ka diçka të bukur të kjo se ka një qëllim që deri diku e mbrin. Zgjedhjet në Universitetin e Prishtinës vazhdojnë të bohen sikur një valle që luhet në një mes një lufte. Ata vazhdojnë me menu që ata kanë me mbriti që ka me përmestu në zgjedhjeve, ndërkohë që universiteti është katrahur. Qysh kishë mundrejsh kjo katrahura cila në stop për pohëni që është në nësë? E përmenda dhe maherët ata që klubi politik në vijat të trasha e mendon si opcion për me zgjidh, si mjet drejt të zgjidhjes së këti problemit të përfaqësimit studentorë. E thashtë që nga mendojmë që duhet me pasë së paku një përfaqësues nga se cilat gjenerat e se cilat departament të fakulteteve përkatëse, edhe për mes kësaj ndoshta kishim mujtë me embri një përfaqësim sa do pak të denjë studentorë. E qysh me o zgjedhë ata përfaqësues? Po normalisht na nuk pëthojmë që jemi kunder zgjedhjeve, na pëthojmë që jemi pro zgjedhjeve si mjetë për mbritje dhe rritë që ki përfaqësim. Po zgjedhje ku pra dhëtë këtë përfaqësim prej se cili departament të fakulteteve për kartësët. A me ndëni se edhe opinioni pavarë studentor është i vëdheqër nga politika? Tash edhe ma herët, substancialisht asë një prej këtyne organizatave nuk ndryshon. Sepse këta në stop do të thotë sloganet e tyre, po kanë opinionet pavarëra studentore, ose pa marë pasysh shdo organizatet cilë është brenda në universitet, apo nuk është brenda, kandidon për mëjnë brenda, pe ka kitë sloganin e tyre pavarër. Po, e kam bu pak, falje edhe këtë fjallën të pavarën, e kam bu pak që ditërish, unë sërë shkojnë në Universitetin e Prishtinës, do mos në kuon e zgjedhjeve, kështu, e ki një përplasje të madhe me gjitha ta postera, që ta mërmenja që universiteti të këtynë organizatave studentore, ta mërmenja që universiteti jonë, kur që nuk e ka të vujt, veç përna vynë edhe një përfaqësimi këtynë organizatave të pavaruna. Thashe dhe ma jere që nuk përdu me folë për opinionin për organizatën për katë se në veçanti, se nuk përbën dalim substancial për organizatave tjera. Kështu që nuk shë adash me folja aspekt të në veçantit. E kam ndoni se pëjmarin këta mjetë, na kur e dim që studentat në Prishtini kanë kushtet gogjative të shtira, ka pëjmarin këto mjetë tër ato postera, tër ato shkrebza cilat po shpëndan, tër ato majica. Pa i këta interesat e dikujt i përfaqësojnë universitet. Për këto po flasim dëritash. Interesat e kujt i përfaqësojnë? Interesat e partive politike. A pëthoni se partit politike për i financojnë? Pa, me gjazë, diçka duhet me pas këtu. Për dirisa na po e dim që Universitetin e Prishtinës tonë nuk e përdorim kur gjama shumë se sa një trampolin për me këty në pozita në për partit politike apo në për institucionet të caktume të utesu nga për të në. A me ndoni se rektorit të nishëm me këtë zgjedhje trejt ashtë e cilë obo, ka me qenë apet, apo kanë mëndru rektorit? Prap nuk përdu me dhonë prognoza, në edhim që një gjo edhim sigur që se cilin njëri që ka me provu me si e lë dritë në universitet, ka me pas shumë problem.
se kam e qenë kemi rastin e rektorit Zejnullahu në kohën kur bënën këto gradimet akademike, kur ndodhi edhe kjo buja e madhe që u bë peticion për me shkarku rektorin Zejnullahu edhe për me edhe këti i kanë bë shumë telashe sa herë që ka provu, domethënë me stil pak drit në Universitetin e Prishtinës. Nuk po duam të dhënë emra edhe rektorit Zejnullahu jo si Na nuk jemi pro as kundër as një individi në veçanti. Jemi pro politikave të mira, politikave drejtësielëse në Universitetin e Prishtinës, kushdo që i sjell ato. Jemi kundër politikave që e vazhdojnë edhe e shtinë edhe ma në gremin, e gjunjë edhe ma në gremin Universitetin e Prishtinës, pa marë parasysh kush i sjell ato. Na nuk jemi kështu, nuk jemi a priori pro ose kundër dikujt. Na jemi pro, thashë edhe njëherë, gjdo të mire të Universitetit Prishtinës edhe jemi kundër gjdo politike që sill të këqija në Universitetin e Prishtinës. Edhe në gjdo institucion tjetër, gjdo mos në institucionet arsimore në Kosovë. A mendoni se Zejnullahu e ka sill sa do pak drejt në universitet? Thashë që rektori Zejnullahu ka provu me sill sa do pak drejt në universitet, ta përmenda një rast që për mes kur ka ndodhë të gradimet akademike, prapë është boni fushat kundër ti. Thashe dhe maherët që këto organizatat studentore nuk aktivizohen, po dhe kur aktivizohen për mbrapsht. Nuk janë aktivizu kur për një kauzë të hajrit. Sajrët që janë aktivizu vish për mbrapsht edhe i kanë silë vish kesh edhe zijet e rëti universiteti. E qysh, po mundën me fitu këta me të në të të këshia cilat poja silën në universitetit? Të thashe dhe maherët që është, unë nuk munde me qujtë asfitore këta që këta e mbrinë, përshka këse është një numër shumë i vogël i studentve, që gjithsesi pa tjetër, thashe për mes mjeteve të ty në propagandistike, apo përmes qëfar do forme që ata përdorin kanë mbrinë me i silët studentet në atë pikë ku ata votojnë për tyne. Për mos me përmend që shumë student janë student të rinë në Universitetin e Prishtinës, do me thonë janë vitet e para që mendojnë se ende nështë nuk e kam po katrahurën, ose ende nuk e njojnë katrahurën në cilën është prej së brendës me Universiteti Prishtinës edhe për thamën e prishën që aje ka, edhe shojnë ndoshta ndryshimin përmes këtyne organizatave studentore. Nuk e përjashtoj asë këtë mundësi. Ju kur keni ftu për bojkot zgjedhjeve, mendoni se keni arritë qëllimin që u konë aqë numëri vogëli votuzve? Thash edhe maherët që nuk është merit e klubit politikë studentve, bojkoti i zgjedhjeve. Thjesht, kjo punë nuk dënë shumë shkencë me u kuptu. Thash, bojkoti nuk është më opcion, është obligim, është e vetë një zgjedhje. Studentët nuk kanë po asë një të mirë për këtën organizatave, organizatat saktume studentore kanë dryllë dhe shtrydhë Universitetin e Prishtinës edhe ja kanë marë edhe ato pak të mira që i ka pas, edhe pa tjetër që bojkoti apo ignorimi apo sabotimi totali këtyne klaneve tashmë, se po më vjen kesh me i qutë organizata studentori, i këtyne klaneve brenda Universitetit Prishtinës është i domosdoshëm edhe është opcioni vetëm. Cilat kanë me qenë aktivitetet e juaja si organizatë? Klubi politike studentve ka organizu aksionet të ndryshme politike dheri më tani, një për të ne ka qenë edhe kjo përzgjedhjet në UPA. Na do të vazhdojmë me qenë afër studentve, me qenë me studentët, edhe do të vazhdojmë me tentu me rujtë aktualitetin në universitet edhe me vazhdu me mundu me vetisu studenti për atë që duhet me kërku edhe për atë që duhet me ignoru edhe për atë që duhet me qitë jashtë për universitetin. Universiteti është i studentve dhe universiteti meriton të udhicet edhe meriton të drejtohet prej studentve. Studentët duhet me qenë prioriteti në universitet, studentët nuk duhet me qenë mysafir në universitet. Qysh ka ndohë dheri ta? Studentët duhet me qenë fjale e pa në universitet e jo fjale e fundit për mësë me thonë zani i heshtu në universitet. Jo thatë se këto organizata studentore cilat janë edhe povitojnë në përzgjedhje dhe thatë ju shëndrojnë prapa partijë politike, po klubi politike studentve a i shëndrojnë prapa ndë një partijë politike? Jo, mujnë me thonë me bindje, pa dashtë me thonë asë një fjale ma shumë, klubi politike studentve është një organizatë
që përbohet prej studentëve, edhe nxënësve të shkollave të mesme, prej aktivistëve politik, që kanë qëllim të vetëm kanë përmirësimin, vetësimin, ngritjen e aktivistëve dhe jo vetëm. Përmes aksioneve dhe përmes aktiviteteve të tjera që na i zhvillojmë brenda për brenda si organizatë. Klubi politik i studentëve nuk qëndron mbrapa asnjë partije politike, asnjë individi, edhe nuk kam e qëndru asnjëherë. Thashe dhe maherët, na a priori nuk jemi as përfaqësues, as nuk jemi mbrojtës e as kundërshtues të asnjë partije politike e asnjë individi të caktuar. Na jemi mbrojtës të çdo kauze të drejt, jemi aty kudo që ka një kauzë të drejt, e kemi dëshmu praktikisht, jemi aty me kundërshtu çdo kauzë të dëmshme, edhe jemi aty me gjitha ta pra që janë për kauzat të drejta, edhe që janë për kauza që i sillin dritë kësaj shoqënie e sidomos tash këti universiteti. A mendoni se keni arritur qëllimet me qenë se ju nuk qenket në asnjë parti ose mbrapa asnjë partie politike? Paj, është problem, është koqa teren i rrezikshëm me folë kështu, për se qëllimi nuk është diçka që është kështu një hap që e bën stash dhe edhe ndron substancialisht. Qëllimet janë afatgjata dhe edhe ndryshimet shihen në periudha afatgjata. Aurel, unë po të falenderoj shumë që ke qenë pjesë e misionit katror, nëse nuk ke diçka për shtatë. Faleminderit juve për ftesën. Atëherë shikues të dashur, ndoqëm kështu mysafirin në studio, ne do të rikthehemi shumë shpejt, ju qëndroni me ne.